ke qenë xheloze për të dashurën tënde, për partnerën tënde femër, por ke rënë vërtet ndonjëherë në dashuri? Yeah, I did. I did. Kam rënë në dashuri. And he broke up with me. Dhe ai u nda nga mua. Ai ka qenë një huaj apo një shqiptar? No, he was from here. Yeah. Ishte një shqiptar. Yeah. Çunat e Shqipërisë everywhere. Ça voni me çuna nuk e di, tmerrshëm pas keni qenë. Të papar. Të papar. Ça nuk funksionoi nëse ti do të flasësh, asgjë pa dashur ti të flasësh. Nëse ti ke dëshirë të flasësh, në të kundërt ne ndrojmë pyetjen. Okay, yeah, like it's not like he was married and everything. Ishte i martuar. Dhe po jetonte një jetë sekrete dhe nuk dija ndonjë gjë për këtë. Ishim bashkë për 6 vjet. Dhe ti nuk e dije që ai ishte i martuar. Tipike shqiptareske. Ai s'ka thënë asgjë. I thought that he was going to marry me. Mendova se do të martohej me mua. S'ka gjë, martohem unë me ty Barbie, mos e vrit mendjen fare. S'nuk është.